Me rastin e vërshimeve katastrofale të cilët kapluan vendin tonë, të cilët mund të përsëriten edhe në ditët e ardhshme, apeloj të gjithë besimtarët musliman në Maqedoni të dëshmojnë solidaritetin islam dhe t'ju dalin në ndihmë të goditurve nga kjo fatkeqësi. Në apelin e bashkësisë fetare islame thuhet se gjatë provave të këtilla përpara të cilave vëhet njeriu, më së miri dëshmohet humaniteti dhe vëllazëria jon, e Allahu mund të na përballë të gjithëve me situata të këtilla, ankthi e vështirësie. Kuptohet të ndimesa jon do duhet të jetë pakursier edhe ndaj të gjithë të tjerve, pa marrë parasysh përkatësinë e tyre. Nga kjo institucion fetar në veçanti apelojmë tek të gjithë të punësuarit në bashkësinë fetare islame, që të bëjnë të pamundurën për të ndihmuar të rrezikuarit, të bashkëpunojnë me shtabet emergjente, kudo që ata ndodhen, të ofrojnë hapësira tona për nevojtarët. Viktimat që psuan nga kjo katastrofë, Allahu i shpërblef me xhenet, kurse familjarëve të tyre u ashtov durimin, thuhet në apelin e bashkësisë fetare islame të Maqedonisë.